Sa i mirë që osh. E ha me buk, e ha me lug, e ha me grosh. Edhe pa kos, don me brek, mos, don me mbi me mësos. Zemra jeme, unë jam boss, më me të fundos. Nuk e di, e kanë mbështet komplet ndodhin një numër i madh i komentuesve. Ky sa dëgjova, po më thojnë njerëz, unë s'jam për momentin në Kosovë me ditë a vërtet kish probleme të mëdha, gruaja për lukë më dëvërcu se ja, pi thot ka buhor Armendi, të ka rrenër si meje, që si ma vete pa lidhje. Mirë po, edhe ky ankesat e tina kishe pa ka, na më ka shoha më ka thonë, a këna merr kjo hygjim, thoti kush o ky, hajt baba i vet. Sinqerisht, ju, përjashto dhunën, kënë mendoni që o konë nxitësi, edhe po kuptohet tashmë, e keni pa disa tiktokera që janë të sulmu dhënë shumë LDK-n, është kuptu, ka po flitet që krejt këto, ai atje Xhaferi me do shkrime, si mi pa shkru, një nxënës i klasës parë, thot mi ka shkru lum njëri, do tiktokera ashtu, do pisho ty sulmu LDK-n, kë aty, po është një farë, ka diçka këtu.